nazionale che si può ricordare in una politica, tipo si sono due polizie, anche tutte le polizie, anche noi a noi che është tonalisht falas, probablemente në është publikuar në Play Store, është bërë një ndërtim logjik të themi i raportimeve, i banën për shumë të raportimit. Shpeshherë në ndodh që marrin policinë kanë të tit aplikacioni, dërgohen koordinata direkt nga telefoni. Kështë koordinat? Raportimin e qytetarit, për dhe reagimin e policisë në këtë raportimit. Gente.